Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi në njësinë e radhës. Sot në lëndën e matematikës do të mësojmë shumëzimin e numrave me 10, 100 dhe 1000. Juve ju duhet libri i matematikës 4, faqe 69. Pra, si që thamë, herët sot do të mësojmë për shumëzimin e numrave me 10, 100 dhe 1000. Në fillim kemi disa shembuj. Shohim shembullin e parë. Një shalqi kushton 2 euro. Sa kushtojnë 10 shalqe? Çfarë duhet të bëjmë tani në këtë rast? 10 herë 2, ose kemi 2 herë 10, që është barabart me 2 herë 1, 2, ndërsa 0-ja vetëm përshkruhet. Duke u nisur nga jo që kemi mësuar më herët, që çdo numër që shumëzohet me një, në jep po të njëti numër, ndërsa në rastet kur plotësojmë me numra të plotë, se që kemi në këtë rast 10, 100 dhe 1000, zerot vetëm përshkruhen. Vazhdojmë shembullin tjetër. 1 kilogram kivi kushton 3 euro. Sa kushtojnë tani kemi 100 kilogram? Nëse si shembullin më parshëm, shumëzojmë 3 herë 100 në jep, po të njëti numër, pra 3 herë 1, 3 dhe 0 vetëm i përshkruajmë, që rezultati në del të jetë 300. Kalojmë tek shembulli tjetër, kemi tani 1 kilogram ananas kushton 4 euro. Sa kushtojnë 1000 kg. Tani 1000 kg e shumëzojna me 4, 4 herë 1 që është 4 dhe 0 vetëm i përshkruajmë. Nga kjo që thamë, nga ky shembull, mund të themi që një numër shumëzohet me numrin 10 duke i ndajshkruar atij një 0. Një numër shumëzohet me numrin 100 duke i ndajshkruar ati 2-0. Një numër shumëzohet me numrin 1000 duke i ndajshkruar ati 3-0. Kalojmë të këshembull i radhës, numrin 46 e shumëzojmë me 10 dhe me 100. Shohim, nëse numrin 46 e shumëzojna me 1, na jep po të njëti numër, pra 46. Ndërsa nëse numrin 46 e shumëzojna me 10, atëhere automatikisht i shtojmë ati 1-0, pra 46 herë 10, 460. Po ashtu, nëse shumëzojna me 100, 46 herë 1 ishte 46, ndërsa po t'i shtojmë numrit 1, 2-0, apo po të shumëzojna me 100, atër na jep numrin 4600. Numrin 8 herë 1000, nëse shumëzojna, atë na jep numrin 8000. Njësojmë prodhimin. E kemi numrin 35 herë 10. Nëse këta dy numra i shumëzojmë, atëherë, sa mendoni se mund të jetë rezultati? Ashtu pra, 350. Sepse 35 herë 1 është 35, ndërsa ja shtojmë edhe një 0. Kalojmë tani tek detyra e radhës. 76 herë 1 është e barabartë me 76. Kemi edhe 2 zerot që duhet ja shtojmë, që na jep numrin 7600. Kalojmë tek detyra e radhës. 76 herë 10. Cile mendoni se mund të jetë rezultati? Ashtu pra, 760. Po 9 herë 100, sa më ndoni? Ashtu pra 900, se 9 herë 1, 9 dhe 2 0, 900. Numrin 946 herë 10, sa më ndoni se mund të jetë rezultati? Shumë bukur pra, 946 herë 1 është e barabart me 946, edhe 1 0 që e duhet t'ja shtojmë, që na jep numrin 9460. 70 herë 100. Sa mendoni se mund të jetë rezultati? 7000. Shumë bukur.
500 herë 10, cili me ndoni se mund të jetë rezultati? Pra 500 herë 1, që është 500, edhe një zero që duhet të jashtojmë, që na jep numrin 5000. 99 herë 100. 99 herë 1, që është e barabartë me 99 dhe 2 zero, duke jashtuar dhe fitojmë numrin 9900. Shumë bukur. Kalojmë tek detyra e rradhës. Duke njësuar, plotësojmë tabelën. Shohim tani tabelën e dhënë. Ne çdo herë jemi mësuar të plotësojmë tabelat e tilla ku në vend të as duhet të shumëzojmë numrin që e kemi në rubrikën A. Pra, numrin 3, 24, 79, 58, 635, 473, 491, 283, 802, 999, duhet të shumëzojmë me numrin 10. Pra, 10 herë 3, që është e barabart me 30. 10 herë 24, që është e barabart me 240. Shumë bukur. 10 herë 79, sa më ndoni? Shumë bukur, pra. 790. 10 herë 58, që është e barabart me 580. Shumë bukur. 10 herë 635, që është e barabart me 6350. Shumë bukur. 10 herë 473, që është e barabart me 4730. Vazhdojmë 10 herë 491, që rezultati është 4910. 10 herë 283, rezultati është 2830. 10 herë 802, që rezultati është 8020. 10 herë 999, ku kemi edhe rezultatin 9990. Ndërsa tabelën e radhës po ju lë ta plotësoni ju. Po ashtu si tek shembulli i radhës që kemi më lart, pra në vend të as e shumëzojna me numrin 100, siç është rezultati 100 herë A apo 100 herë 3, që është e barabart me 300. Dhe pastaj i kemi edhe rezultatet e tjera. Po ashtu, duke i shtuar se cilit numër nga 2-0. Njësojmë prodhimet. Tani, ju detyrë shtëpije e keni që ta plotësoni detyrën e fundit në librin e juaj, duke i shumëzuar numrat me 10, 100 dhe 1000, si që është shembulli 78 herë 10, që është e barabart me 780. E të tjera detyra do t'i vazhdoni ju në shtëpi. Kjo ishte tëra për ju, fëmijë të dashur. Miru pafshim në njësi të radhës.